Bashkia e Korçës në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale zgjidhet si bashkia fituese për programin Romaktet faza e dytë. Kjo është një nisme e përbashkët midis Këshillit të Evropës dhe Bashkimit Evropian, e cila zbatohet në Ballkanin Perëndimor dhe Turqi. Përmes kësaj synohet promovimi i qasjes së mirë dhe fuqizimit të rom në nivel vendor, duke kontribuar në hartimin, zbatimin dhe monitorimin e projekteve në lidhje me to. Ndikimi që do të ketë tek pjesëtarët e këtij komuniteti, sipas koordinatorës Polina Sula, do të jetë i madh. Bashkia e Korçës do të promovoj përfshirjen rome në nivel vendor, kozgjatjen e programit dhe kontributin në arritjen e të drejtave të këtij komuniteti, të përcaktoj një person me autoritet vendimarrës dhe një person të dytë të stafit vendor për të qenë përgjegjës për ndjekjen e të gjithë procesit. Besoj se do t'ju shërbej shumë sepse janë disa pika shumë të qarta që do të vijnë në zbatim, do të jenë shumë funksionale për komunitetin rom. Do t'ju vi vërtet shumë në ndim sepse janë të bazuara konkretisht në hapa konkret. Për sa i përket Bashkisë Korçë, sipas memorandumit, ajo do të siguroj angazhimin efektiv të shërbimeve të ndryshme bashkiake me përfaqësuesit e komunitetit vendor rom për të zbatuar masat e parashikuara në planin vendor dhe integrimin e këtyre pakicave në këtë bashki.